Mirë mëngjes gjithë dhe nga unë, mirë se erët nga abësën e mëngjesit, ora exact në këtë momente, është 8:29 minuta, dite hën 27 shkurt 2023. Nga këtë moment dhe në orën 10, do jeni me mua dhe sot, në fakt, kemi një histori vërtet shumë të bukur për t'ju sjell në vëmendje, kemi një këshill shumë interesante dhe të nevojshme për të gjithë ju, sigurisht kemi propozimet tona për sa i përket pjesës tuaj ekonomike edhe marrjes së ofertave, e në fund kemi dhe propozimin e recetës së ditës. Për t'i marrim gjërat shtruar, të ndalemi dal nga dal tek çdo etapë e programit, duke nisur fillimisht me një histori e cila unë mendoj që është shumë interesante dhe është vërtet shumë e veçantë dhe do ju mbushi plot me pozitivitet. Jam i sigurt për këtë. Besoj që shumë prej jush në rrjetet sociale keni hasur një djalë i cili gatuan shumë mirë, por do thoni ok, Alba, gatuan, në rregull, ka djem që gatuan shumë mirë në rrjetet sociale, sa të duash. Por ky djalë që sot kemi sjell në program gatuan dhe shpjegimin e recetave të tij e bën në një dialekt shumë të bukur, siç është dialekti i Dibrës, dhe kjo ka bërë atë shumë veçantë e shumë të klikuar. Do ta njohim sot Semi Jellën, të cilën duhet ta kem në këtë moment në Skype për të folur pak me të, për të kuptuar mënyrën se si ai mendon recetat që realizon, për të kuptuar jetën e tij, sa kohë ka që gatuan e tjerë e tjerë. Ja tek është Semi, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që je sot në program dhe besoj që je zakonisht shumë i veçantë dhe i njohur. Je bërë super viral kohët e fundit në Shqipëri me anë të recetave që ti realizon. Do ta nisim kështu këtë intervistë, duke u ndalur fillimisht tek dashuria jote për gatimin, më pas për të kaluar tek etapat e tjera. Unë nuk e di, kur e ke nisur ti gatimin, sa vjeç ke qenë që ke nisur për të gatuar për herë të parë? Kam filluar të gatuaj që në moshën 12 vjeç. Kam gjithkohon kam qenë shumë kurioz, kur shija familjar tek gatunin, e gjithashtu edhe babi më merrte me vete në dasmat që gatunte, se edhe babi është guzhinier. Edhe që në atë mosh më hyrin qef edhe ishte gjëja që zgjodha për jetën time, do të thonë, profesioni. Të pëlqeu si profesion, të pëlqeu si punë dhe e zgjodhe. Indikuar goxha dhe nga babi, me sa kuptoj unë, apo jo? Po, shumë. Po mirë, është ai që ta zbuloj talentin, apo thjesht e zbulove vetë vetën tënde? E zbulova vetë si fillim, pastaj kur pa të babi që kisha paka shumë dije me kuzhinë kështu edhe një shtys ishte edhe babi. Po mirë, nëse unë të pyes sot, kush gatuan më mirë, ti apo babi? Besoj se unë. Besoj se ti, e merë guximin ta thuash këtë. Të pyetje ma bëjnë shumë njerëz edhe normalisht që babi bën pjata tradicionale t'i brane shumë mirë, edhe nga i kam su dhe unë, po që edhe unë besoj që gatuj shumë mirë. E kuptoj, as nuk diskutohet kjo. Do ndjekim vetëm pas pak, jemi duke parë faktikisht, por do ndjekim edhe një pjesë të shpjegimeve të tua në video. Unë dua të di se cila ka qenë receta jote e pare. Mban mend çfarë ke gatuar për herë të parë, Semi? Në TikTok? Jo. Përveç TikTok-ut, që ke gatuar, që ke filluar, po, gatuash. Jashtë TikTok-ut. Besoj se mund të ke qenë ndonjë gjë bazë, për shembull patatet skuqër ose vezë, nuk e mbaj mend tamam shumë mirë. Po kam qenë 12 vjeç edhe besoj se këto kanë qenë të parat, ose edhe ndonjë tavë me perime. Maksimumi. Po mirë. Po konsumatori yt kush ka qenë? Domethënë këto tentativat e tua për të gatuar, derisa u perfeksionove, sigurisht kush i konsumonte apo i haje vet? Jo, gjithë familjarisht, okej. Mirë, dua që në këto momente të ndjekim një insert i cili ka në përmbledhjen e vetë disa për videove tua më virale, për të kuptuar edhe se pse je ka që veçantë ti, jo vetëm si kuzhinjer, por edhe në mënyrën se si ti i transmeton atyre që të ndjekin ty në rrjetet tua sociale, mënyrën e gatimit, shpjegimin e recetave dhe pastaj sigurisht të shihen. Kështu që e ndjekim pak bashkë. Mirë, dua të di si ke nisur ti të bësh një blog gatimi, e paraj, e nisim nga këtu. Si e more vendimin për të shpërndar recetat e tua në rrjetet sociale?
Ishte këtë rastësi. Si fillim, posto, e kam pas TikTok-un, po shija dhe më thonë gjithë më videot e tjerëve. Nuk e merë e guzimin asë njërë postoja, se nuk e di kisha frik pak para gjykime, thosha pale që do thonë njerëzit, se kisha pak frik. Pastaj postova dy videot e para në TikTok, po thjesht me muzikë, nuk fola fare, dhe më thonë. Tek video e tretë, postova video e tretë ku bë virale, ishte video e trileqës, në fillim, në 8 orë ka qenë. Ajo, dhe më thonë, e fola në dialektin Gjibran, si që bëjë gjithë videot. Kur pas një ore pas ju futa prapë në TikTok, shof që njoftimet ishin plot, dhe më thonë, video ishte bo virale, kishte shumë njerëz që pëlqenin, më shumë gjuhën, edhe prej në atë moment vendosa që gjitha videot e mia t'i bësh në gjuhën Gjibrane, sepse ishte diçka e veçantë, nuk kisha pandë njerë video gatimi në dialekt Gjibran. Jo, e bukur është kjo, e veçantë është, po? Edhe thash pse mos jem unë i pari, do më thasë. I pari, okej. Okay. Shiko, ke vendosur t'i bësh pra në dialektin tënd, ti je nga Dibra, vetë, sigurisht që të vjen edhe natyrshëm shpjegimi recetave në dialektin Dibran. Shiko, ke patur vështirësi ti përshtasje recetat me dialekt, pra shpjegimin e produkteve të ndryshme për ti bërë në dialektin e Dibrës, apo ishte e thjesht? Jo, shumë e thjesht, se jemi mësu dhe me thonë, e shumë e thjesht, shumë e thjesht. Të gjithë e kanë pëlqyer këtë gjë? Ka pasur kritika, ka pasur njerëz të cilët mbase nuk e kanë pëlqyer tani. Rrjetet sociale këtë muhabet kanë, semi. Ca të duan, ca të duan, punë madhe fort, po qëse si. Po nga ndjekësit e mi që kam, janë 108.000 vetë dhe janë bo, 95% janë pozitiv, 5% që janë thjesht kritikat vogla në lidhje me gjuhën, me dialektin, ka disa fjalë që si kuptojnë. Njësë kanë diçka në lidhje me gatimin, po thjesht dialektin. Mendon që po të kishe vazhduar të nxirje pra videot e tua, por në po e quaj në shqipen standard, do kishe pasur kaq shumë sukses sa që ke tani që videot e tua janë në dialektin Dibran? Mendon që dialekti ka ndikuar pozitivisht në këtë rast? Po, dialekti ka ndikuar shumë. Besoj se nuk do kisha kaq shumë ndjekse në gjuhë standarde se sa tani që flas në dialekt Dibran. Megjithatë, unë mendoj përveç njerëzve të cilët mund të shkruajnë pse se kuptojnë gjuhën, mendoj që ke shumë mesazhe pozitive, apo jo, mesazhe të cilat të bëjnë të ndihesh mirë, të bëjnë që ti të ecësh përpara, apo jo, të vinë mesazhe shpesh në inboxin tënd. Ja, shumë, shumë, ja, shumë. Çfarë si thon më shpesh? Më shpesh janë mesazhe në lidhje me na ke shpëtu, dhe me thonë me darken, me drekën, janë gëtimet tuja i bëjmë edhe ne, këshu faleminderit, këshu gjana, dhe me thonë. Po mirë, ti ke bërë shkollë gatimi? Ja. Ti e autodidakt? I ke mësuar vetë? I ka mësuar vetë. Më mjafton vetëm një video të shohë, për shembull në YouTube, ose një person tjetër të shohë, edhe e kam shumë thjesht të bëj pastaj. Okej. Ti aktualisht jeton në Francë bashkë me familjen tënde, apo jo? Në 2019 jetoj në Francë. Prej 2019 është jeton në Francë. Nuk e di, ke bërë, pse ke shkuar atje njëherë para, ke shkuar për një jetesë më të mirë, ke shkuar për shkollim? Normalisht për një jetesë më të mirë, si gjithë emigrantët. Unë me që kam marrë 18 vjeqë, plus, dhe me thonë, kam qenë më i masë 18 vjeqë, nuk kam pas drejt me fillu shkollën profesionale për guzhin. Me që jam pa letra, është pak vështirë këtu. Edhe këshu. Edhe kjo të kapim vërë. Ndërsa vla i motra tjerë kanë shkollë, në rinisht të gjithë të mëzosit tjerë, po me që unë jam pak më i matë mosh, nuk kisha drejt. Të kapim nguar kjo gjë për ndjekur ndërën tënda, apo jo? Po, më ka pëndu. Edhe isha laj mojë më dhe nëtë sama shpetë, nuk është bërë. Amin, jo, kur nuk është bërë, kjo është pak për e sigur, po. Shiko, nuk e di nëse do i kishe patur dokumentat, ose leta quajmë të drejten, nëse shteti francesët kishte dhënë të drejten për të punuar, për të shkolluar atje, qëfar do kishe bërë?
ku do kisha arritur? Realisht, më trego pak, ma lidh pak me, edhe me pasionin të gatimit. Po, tani, ne bëjmë 4 vjetë në Francë, në maj, bëjmë 4 vjetë. Shkolla normalisht është 2 vite. 2 vite tjera normalisht dhe isha stabilizu me një punë guzhinjer, edhe pse jo, kisha konkuru edhe tek shef, është një këshu shef, si master shef i Shqipëri. Po. Dhe kisha konkuru edhe këtu pse jo. Po mirë, ti mendojnë që du të kesh pa tjetër shkollën e kulinarisë për të konkuruar në këtë show televiziv për shefa në Francë? Nuk e tinë mirë, nuk jam informu shumë mirë, po besoj ndikojnë edhe letrat, nuk e di mirë. Gjithsesi. Okay, gjithsesi. Do të po të pyes më shumë edhe për ta njohur komplet ditën tënde atje. Si është dita jote atje? Me çfarë merresh përveç gatimit? Domethënë, tani je fokusuar totalisht në gatim apo bën edhe punë të tjera sepse në fund të fundit do jetosh? Po, normal. Bëjmë edhe punë të tjera, por pastaj pas ditë i kushtohet vetëm TikTokut, se normalisht 3 orë i don videot, përfundohet, të montohet video, pas të flitet, kushtë e para ditja, jo në punë tjetër, jo palestër, jo këshu, është e angazhume dita. është e angazhume, okej. Okay. Kjo ka rëndësi që dita jote është e angazhuar dhe mbi të gjitha ti, me sa duket nuk e kenë plan të alë gatimin? Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Na, okej. Okay. Pyetja e fundit, kush gatuan më mirë në shtëpinë tënde? Ti, babi apo mami? Besoj se mami. Mami, ja, okay, ja le. Po mirë, po kritikuesi më i madh i recetave të tua, kush është? Se ti ke edhe të dy që gatuan, mor vlla. Më vonë kthea bëre keq se ke bërë mirë, kjo do të ishte kishte dalë kështu, kam përshtypjen të thon nga këto pafund. Kritikuesi më i madh përveç mamit dhe babit, mami dhe babi janë shumë pak. Është vllai. Vllai vogël, është, nuk e di, edhe me qënë gjëja më e mirë që kam gatu dhe thotë jo, nuk banë. Okej, okay. E po duhet një i tilë, gjithmonë se të bënd të ecësh për para. Semi, unë të falenderoj shumë që ti sot isha në program, të uroj shumë suksese, je një djalë shumë punëtor, e mbi gjitha je shumë i talentuar në kuzhinë, kisha shumë qejf të kisha sot në program, dhe ja ku realizuam intervistën. Kënaqësi, të fala gjithve. Dhe si është urimi tani në këtë rast, sa më shpejt dokumentat, shpresoj. Inshallah. Gjithë mirë atë Semi. Kemi qenë me Semin, me Semi Jellën, me kuzhinierin e famshëm nga Dibra, që ju që keni rrjetet sociale, sidomos TikTok-un njëherë, e sigur që e keni hasur me gatimet e ti shumë të mira, por me mënyrën shumë originale.